Berisha, besoni se do të mund të arrini këtë kërkesë tuaj dhe do të funksionoj? Jemi keq kuptuar pak, në kuptimin që Zoti Basha, Zoti Berisha kanë historinë e vetë politike, kanë grupin e vetë politik. Unë duhet ndërtohet një tjetër, që në i farë mënyrë është konkurent me këto. Njerëzit që nuk besojnë ke Basha, ke Berisha, të kenë një shtëpi politike, të kenë një alternativë, të bëjnë një trajektore të re politike, sepse këto zotërit me thënë drejtë dhe i kemi provu, ka shumë vite kjo historitë që nuk u të përsëritet vazhdimisht. Dhe kjo është gjithë, dhe kur të mbarojnë zgjedhjet, si të gjithë kolegët që janë opozitarë, hajde të bashkohemi pasaj bashkë mbas zgjedhjeve. Para zgjedhjeve unë e quaj të vështirë këtë punë, sepse e kam vështirësuar. Po pse keni vendosur të jetë pas zgjedhjeve dhe jo përpara zgjedhjeve? Sepse përpara zgjedhjeve mund t'i japi një dorë kësaj opozitës së përçarë tani më. Jo, pikërisht për këtë punë. Se para zgjedhjeve i thonë që dhe ne të marrim përsipër përgjegjësitë e Zotit Berisha, e Zotit Basha që nuk i kemi. Kjo është një nga faktorët kryesorë. E dyta, janë me mira njerëz që nuk kanë as pak dëshirë, vazhdojnë bashkëpunimin as me Bashën, as me Berishën. Atëherë këto njerëz ku do shkojnë? Këtë lloj elektorati i cili nuk beson më këto shefat e vjetër po i quajnë, ku do shkojnë të mes? Si do i mbledhë këto vota opozita? Se kjo është kriju të shi një lloj sistemi që o jeni me ne, o jeni kundër. Mi për kjo nuk është demokraci, me thënë drejtën. Zotëshe, ju keni bindjen se këta njerëzit që nuk kanë votuar asë Zotin Basha, asë Zotin Berisha, do të vinë në partin tuaj? Po janë partimët, se nuk po themi të bëjmë parti. Parti ka goxha Shqipëria. Të bëjmë një lëvizë që mund punjën disa parti, individ. Nuk ka rëndësi i kjo punë. Ti vejmë emër në parti. Unë bilës me thënë drejtën personalisht nuk. Se kam qefë fjallën parti i herë, sepse kujton kote vjetra. Që partia ishë një sistem dhënë, një strukturë që shtypë të ato të vetët që kishë mbërëndët parët, pasaj dhe tjerët për të iksaj. Prandaj gjithmonë dhe atyre që kam drejtu dhe që kam dhe sot i kam thënë lëvizje, sepse kryoj një idene i dinamike, nuk e struktura partia këtu në Shqipëri ka një, për qenë sinqerë, ka një mashtkeqë, sepse vjen nga kote vjetër fjallë e partijë. Që që nuk ka nevoj me bërë parti, fare mirë mund jetë një lëvizje politike, njërës që puqen për zgjedhjet, që nuk ka nevoj që të hynë për seksione, për organizata bazë, se kjo është që e të pru me kohë moderne, por që fare mirë mund bledhe elektorat, ta qojnë në zgjedhje, edhe mas i të mërën zgjedhjet, hajde i qofim ne, kush ka vota më shumë, do marri atë funksion të kryeministit, ja ku i kemi Italinë për balë, që e ka bërë. S'kemi pse kryojmë modelet reja, ne kjo është një që funksionon. Edhe unë mendoj që opozitës shqiptare, sidomos në kushtet e sot, me i levërdis kjo punë. Dikush mendon që hajdin i këne, futun i gjithë këtu, ke kooperativa jo në përbashkë, këtu në themë që kjo kohë ka mbaru. Se nuk ndajmë shumë gjëra, nuk ndajmë njëtët ide. Da në kemi mendimet ndryshme për situatën ndryshme sot në Shqipërisë. Këtu desha të ndalem pak, të këto mendimet ndryshme edhe do doja një koment nga ana juaj në lidhje me që ndrimet ndryshme brënda opozitës dhe kur them opozitën e kam fjallën për Zotin Berisha pra grupimin e rithemelimit dhe deputetët që e mbështesin atë. Duket se Zotin Berisha...